Nuk ka diskutim që ne kemi bërë mirë me këto masa, sepse i kemi dhënë shumë frymarrje supermarjes, dhe nuk ka diskutim që frymarrja supermarjes e frymarrja ekonomisë. Ekonomia e bën supermarja, nuk e bën qeveria, në kuptimin e krijimit të vendeve punës, në kuptimin e rritjes volumeve, në kuptimin e rritjes ekonomike në tërsi. Por, problemi është që jemi sot në kushtet kur kemi një tjetër 1/4, që është 1/4 e buxhetit, që shkon për pensionet, dhe na mungon kontributi i sipërmarrjes, kontributi ligjor i detyruar i sipërmarrjes në këtë. Tani si do t'i bashkojmë ne këto dyja, që edhe i është dhënë sipërmarrjes gjithë kjo hapësirë, lehtësie që nuk e ka asnjë sipërmarrje në rajonin tonë, edhe si përmarja vjedh pensionistët, më falni për fjallën, është shumë e rëndë, por unë nuk di që a emri të vë tjetër, mund t'i vëdhe emri tjetër, grabit, grabit pensionistët. Duke mos paguar detyrimet bazë, dhe përfilloj nga detyrimin detyrimeve, që edhe në ligjë është i shkruar, është detyrimi i parë, është për pare taksave, sigurimi shoqëror. Po vazhdoj pak për sëri me punë marsit. Nëse ne do të vazhdonim, nëse Shqipëria do të vazhdonim, dhe se ne nuk vazhdonim, me taksën e sheshtë, mi pagën, ne do kishim më shumë të ardhura. Edhe për sigurinë shoqërore. Por, do merrni më shumë nga xhepi i punë marsve. Pra nga ata që jetojnë me i pagë në shtetë ose në privat. Ne e hoqëm taksën e sheshtë. E bëm taksë progresive. Dhe faktikisht kemi hequr dorë nga jo pak, po kemi hequr dorë nga një shumë e konsiderueshme që ja kemi lënë mësuesve, ja kemi lënë infermierve, ja kemi lënë punonjësve në të gjitha hallkat e zinxhirit ekonomik, që nga kamarierët tek menaxherët e kështu me radhë. Tani, si t'ja bëjmë ne kur për 17 sektorët ekonomisë janë 156.000 punësuar që deklarohen me pagë 50.000 lekë të reja, sepse e dim të gjithë që kjo pagë është përjashtuar nga taksimi. Dhe që duke i parë sektorët me radhë, nuk ka asnjë logjik që ta thotë që duhet ta gëlltisësh këtë gjë dhe ta pranosh që është kështu, sepse janë paga të gënjeshtërta. Mirë po, nga kjo gënjeshtër dhe nga kjo qasje kriminale ndaj pensionistëve, ne kemi një grop shumë të madhe, të cilën e kompensojmë sot që flasim, duke vendosur 500 miliard euro për të plotësuar pensionet, sepse pa këto 500 miliard euro, pensionet
nu mund të jepen në nivelin që janë sot.